Arritjen e marrëveshjes për energjinë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, analistët në Prishtinë e shohin si një hap pozitiv. Ata thonë se kjo dakordësim me Serbinë do të ketë ndikim të mirë për Kosovën në sytë e Bashkimit Evropian. Progresi në dialogun e Brukselit ndikon shumë edhe në rrugën tonë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe çdo gjë që ka të bëjë me Bashkimin Evropian. Duhet të ketë një arsyetim shtesë për të ardhur deri tek liberalizimi i vizave dhe nuk ka arsyetim më të mirë, nuk ka shkak më të mirë se sa progresi i dialogut. Opozita kërkon sqarim politik nga kryeministri se pse kjo marrëveshje në vitin 2013 i dukej e dëmshme për Kosovën, ndërsa sot po e konsideron arritje. Kur të tjerët e bojnë ose jetojnë në realitet në minimum, për me nxjerr maksimumin para jush, ushtrati kombëtare, e pse në rastin e juaj, kur ndodhë kjo është e drejtë. A është marrëveshja mirë apo s'është marrëveshja mirë? Nëse është marrëveshja mirë, që është replikë një marrëveshje paraprake, atëherë me drejtë dhe mund të shtrosh argumente se po po kthehet legitimiteti në veri e po mblidhen tyrat në veri pas 20 viteve, sepse marrëveshja është e mirë. Po në shofse marrëveshja s'është e mirë, atëherë du të flasim për legalizimin e Serbisë, po të citoj, në Kosovë dhe në veri. A është e vërtet që kjo marrëveshje e cenon sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës? Kur t'ju përgjigj duke thënë se kjo marrëveshje është e trashëguar? Kemi trashëguar shumë gjëra të cilat nuk kemi dashur. Po e bëjmë më të mirën me krejt çfarë dim e mundemi me atë çfarë kemi trashëguar. Pra, pas 20 viteve po e ndalim një padrejtësi dhe gjakderdhje financiare në atë pjesë të vendit dhe po e përfundojmë një problematik në sektorin e energjisë. Marrëveshja për faturimin e energjisë elektrike në komunat e veriut të Kosovës që banohen me shumicë serbe, u arrit të martën ndërmjet krye negociatorve Besnik Bislimi dhe Petar Petković, me ndërmjetësimin e emisarit të Bashkimit Evropian për negociatat Miroslav Lajçak.